Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Për ju që më dëgjoni për herë të parë, unë jam Andalina nga sofra ime dhe çdo ditë ndaj me ju receta të cilat I përgatis për familjen time. Sot kam përgatitur këtë recetë tradicionale shumë të dashur për ne. Fillojmë pa humbur kohë nga përgatitja. Në një tigan dështojmë 20 ml vaj ulliri, 3 tufa qep të njoma të freskëta të pastruara shumë mirë dhe të ndara në copa të vogla, kështu si tregohet në video. Dështojmë gjysëm luge gjelle me krip dhe do t'i skuqim duke I përzier her pas here në mënyrë që të mos na digjen, pasi duhet I kavërdisim pa I djegur. Ndërkohë që qepët skuqen, në një enë tjetër të thellë dështojmë 500 gram miell misri, 2 lugë miell gruri, ky është sipas dëshirës, por mielli grurit e lidh pak masën. Krip, 1 plur fryrës ose sod, masën e përziejmë shumë mirë. Kjo është shumë e rëndësishme pasi përbërësit duhet të lidhen mirë me njëri tjetrin dhe sidomos për plurin fryrës ose sodën, pasi kur qëndron I papërzier me miellin, pas pjekjes krijon një shije të hidhur, nuk e di a ju ka ndodhur, por prandaj duhet përzier shumë mirë. Pasi I kemi përzier, dështojmë 2 vezë, 30 ml vaj ulliri ose vaj luledielli, çfarë do lloj që përdori në shtëpi. Dështojmë rreth 400 gram, 500 gram kos, do ta shtojmë pak e nga pak, kështu do arrini të shihni edhe masën se sa nevojitet derisa të na formohet një masë e njëtrajtshme. Prandaj duke e përzier pak e nga pak, do ta shihni më mirë. Duhet na formohet kjo masë që tregohet në video. Ndërkohë që jemi duke e përzier, qepët janë gati tashmë. Shtojmë edhe në xhik të freskët, nëse nuk e preferoni, mund ta zëvendësoni me majdanos ose kopër ose çfarë do lloj erëze tjetër që përdorni ju në kuzhinë. E përziejmë shumë mirë dhe ashtu si është e kalojmë në enën ku përziejmë përbërësit e tjerë. Nuk e di se si e quani ju në vendlindjen tuaj, ne e quajmë lakror me lakra dhe miell misri. Nëse e quani ndryshe, mund të ma shkruani në koment. E vendosim të gjithë masën me qep që përgatitëm, e përziejmë dhe e vendosim në tavën e pjekjes. Është një recetë shumë e thjeshtë dhe mbi të gjitha është shumë e shëndetshme. Prandaj tani që ka freskuar pak koha këto ditë, është shumë e përshtatshme. Në tavën e pjekjes unë kam vendosur letër pjekje poshtë, por sipas dëshirës mund edhe thjesht ta lyeni me gjalp ose me vaj. Në sipërfaqe unë kam shtuar vaj ulliri, por edhe me gjalp bëhet shumë e mirë. Dhe do ta pjekim në 200 gradë derisa të jetë gati. Pjekja gjithmonë në varësi të sobës që keni. Nuk dua të haroj pa ju kujtuar se nëse jeni ri në kanalin tim, ju ftoj të hidhni një sy recetave dhe nëse ato ju pëlqejnë, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e zilës, kështu do njoftoheni për çdo recetë të re të postuar. Çdo ditë postohet nga një recetë e re. Ky është rezultati pas pjekjes, shihni pak se çfarë ngjyre të mirë ka marrë, ka një aromë fantastike, është krokant në sipërfaqe dhe pambuk I butë në brendësi. Është kënaqësi për mua të mësoj se nga cili vend I Shqipërisë apo I botës më ndihni. Nëse dëshironi mund të ma shkruani në koment dhe nëse ju pëlqeu kjo recetë, mos harroni të lini përshtypjen tuaj. Unë ju ftoj ta provoni në shtëpi dhe ta shijoni. Faleminderit që më ndiqni, dëgjohemi në recetën e radhës.